Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Studimi i fundit, kjo bimë është shpëtimi për të gjitha gratë dhe vajzat që vuajnë nga ky problem. Vaji i Hitrës është padyshim zgjidhja më e mirë natyrale për shumë probleme shëndetësore. Njas si ta përgatisni në kushtet e shtëpisë, duke ndjekur këtë hapa. Merrni 6 grushta me hithra të njoma me gjithë kërcel. I vendosni në blender elektrik duke i shtuar 2 speca djegës, 200 ml vaj ulliri duke i fruluar për 2 minuta. Më pas masën e krijuar hidheni në një vazo qelçi. Mbylleni kapakun e vazos dhe mbulojeni vazon me letër alumini, duke e vendosur në një vend të errët për 15 ditë. Tundeni vazon një herë në 3 ditë. Pas 15 ditësh kullojeni vajin. Masën e përftuar përdoreni për të masazhuar skalpin e kokës. Pas 30 minutave të këtij procesi, lajni flokët tuaj me shampo specifike me përmbajtje hudhre ose kolagjeni. Këtë trajtim bëheni një herë në javë, që në aplikimin e parë të këtij vaji të përfituar nga hithra, do të vëreni një ndryshim të dukshëm mbi flok. Floku juaj do të bjerë shumë herë më pak. Nuk ka ilaç më të mirë se hithra e re. Hithra është e pasur me vitamina A, B2, C, D dhe K, dhe përmban lëndë ushqyese të tilla si antioksidant, aminoacide dhe klorofil. Ajo është gjithashtu një burim i mirë i kalciumit, kaliumit, jodit, manganit dhe hekurit. Nëse keni ndonjë problem me urinimin, gurët në veshka, probleme të kyçeve, hithra do t'ju ndihmojë. Përveç kësaj, hithra ka veti antiinflamatore, analgjezike, antireumatike, antikonvulsive dhe hipotensionale. Kur mblidhni hithrat, siguroni që të vishni doreza mbrojtëse. Pastaj preni majat e hitrave të reja me një thik të mprehtë ose gërshër. Vendosni hithrat e mbledhura në një shporë të thurur. Nëse jeni tjekur nga hithrat, kopshtarët sugjerojnë të aplikoni në lëkurën tuaj një pastë të bërë me sodë buke dhe ujë. Pas disa minutash, dhimbja e shkaktuar nga reagimi i hithrës do të zhduket. Çaj si ilaç. Mënyra më e mirë për të bërë çaj hithre është ta zhytni hithrën në një kavanoz me ujë të ngrohtë në mbrëmje. Lëreni të ftohet, pastaj vendosni kavanozin në frigorifer brenda natës. Kulloni çajin të nesërmen dhe pjeni kur të doni. Nëse dëshironi, mund të vendosni mjaltë në çaj për ta ëmbëlsuar. Përgatitja e zakonshme e çajit të hithrës. Ju duhet një lugë të plot me gjethe hithre të thatë. Derdhet me 250 ml ujë të zier. Zjehet për 1 minutë dhe lihet e mbuluar për 20 minuta. Pastaj kullohet. Mund të lihet brenda natës dhe pastaj të kullohet ditën tjetër dhe të pihet gjatë ditës. Hithra për bukurinë dhe shëndetin. Vaji i hithrës bën mrekulli për organizmin, artritin dhe osteoporozën. Përdoret gjithashtu për të trajtuar shpejt gërvishtje dhe djegjet në lëkurë. Madje mund të përdoret për ekzemën dhe sëmundjet e tjera të lëkurës. Për të bërë vaj hithre, mbushni një kavanoz me gjethe të hithrave të reja dhe hidhni sipër tyre vaj ulliri ose kokosi. Mbylleni kavanozin, pastaj lëreni në një vend me diell. Shkundni kavanozin çdo ditë, pastaj lëreni në diell për 20 ditë të tjera. Para përdorimit, kullojeni vajin dhe vendosni në lëkurë sipas nevojës disa herë në ditë. Shampo për rrritjen e flokëve.
Hithra stimulon rritjen e flokëve, prandaj rekomandohet të vendosni pak vaj hithre në shampon që lan flokët ose të bëni masazh kokës me këtë vaj përpara se ta bëni me shampo. Shpëlaj flokët. Një alternativë ndaj shampos së hithrës është thjesht shpëlarja e flokëve me çaj hithre, pas të larjes me shampo të zakonshme të flokëve. Lani flokët me çaj hithre. Kjo procedurë do të jap shkëlqim dhe stimulon rritjen, por gjithashtu do të ushqej flokët nga brenda. Vaj masazhi. Përdorni vaj hithre për të qetësuar dhimbjen, për të ushqyer lëkurën, për të trajtuar gjethet e lëkurës dhe për të zvogëluar rrudhat. Ujë i hithrës për forcim dhe kundër rënjes së flokëve. Shumë njerëz përjetojnë fenomenin e rënjes së shpeshtë të flokëve, sidomos në stinët e ngrohta. Megjithëse shumë studime janë bërë ende, nuk ka një specifik të qartë se përse rënja e flokëve është sezonale. Një problem i cili padyshim është shqetësuar për të gjithë njerëzit e vuajnë dhe që përpiqen në mënyra të ndryshme, ndonjëherë dhe të kushtueshme. Disa nga faktorët kryesor që shkaktojnë rënjen e flokëve janë kushtet klimatike, mosha, niveli i stresit dhe dieta e varfër ushqimore. Mungesa e balancës hormonale, faktorët genetik, infeksionet e skalpit të kokës dhe duhanpirja mund të shkaktojnë gjithashtu rënjen e flokëve, ashtu siç mund të ndikojë dhe përdorimi i produkteve të pasura me kimikate. Lëngu i hithrës. Udhëzimet janë që të zjeni një grusht me hithra në 250 ml ujë për 10 deri në 15 minuta dhe lëreni më pas të ftohet. Përdoreni pasi të keni larë dhe shpëlar flokët si zakonisht. Më pas, masazhoni flokët me lëngun e hithrës, sidomos tek pjesa e rrënjëve të flokëve dhe skalpit të kokës. Mbajini për rreth 10 deri në 15 minuta dhe më pas shpëlajeni. Përdoreni këtë procedurë të paktën 2 herë në javë. Çimet e fytyrës nga ana tjetër sigurisht janë pjesa më e bezdishme me të cilën përballet pothuajse çdo femër. Metodat me të cilat ato hiqen janë të dhimbshme, duke i bërë ato 2 fish më problematike. Sigurisht heqja e tyre i bën të duken mirë estetikisht, duke qenë se është një ndër gjërat që bie më shumë në sy tek të tjerët. Por nëse përdorni këto metoda natyrale me vaj mente, sigurisht do ta harroni dhimbjen që do të ndjeni kur i hiqni ato. Përbërësit janë 3 lugë gjelle fara hithre, të cilat i gjeni në dyqanet e bimëve mjekësore, 100 ml vaj lule dielli. Përgatitja. Hapa që duhet të ndiqni janë tepër të thjeshta dhe as pak të kushtueshme. Ajo çfarë ju duhet të bëni është të kombinoni farat e hithrës në 100 ml vaj. Lëreni për 2 javë në një vend të ngrohtë. Pas kësaj, kullojeni vajin me një sit dhe hidheni atë më pas në një kavanoz prej qelçi. Zhytni një copë pambuku dhe aplikojeni në zonat ku ju keni qime në fytyrë. Lëreni të veprojë për plot 30 minuta. Mund të vendosni dhe një copë që vaj të mos rrëshkas nëse dëshironi. Lajni fytyrën me sapun dhe thani me një peshqir të pastër. Përdoreni këtë derisa të mos keni asnjë çime më në fytyrën tuaj dhe gjithçka të jetë e përsosur. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!